mi hai cos. Mi tu io. Mi tu. Tu our, tu io, no, tu our. Okay, two you hour. Understand me, bye. Okay, see you, bye. Bye. Thank bye. You, see you. Bye. See you, bye. Maestro, sta zitto, è hunger. Mo se gjenna. O oh, ai gore bojna edhe aty na si e ta utre e sen. Ajo, si të ta gjin. Fa të gjin e me. A të kërë shprejti pra këse e të? Jo, pre, e të shkon. Po, he që soj në mre. Nga ne. A i zimiri veç në premtaj. Pa shirje kolinë. Mendoj për ty. Mbytëm në mendime. Të dua, Bedri. Të dua shumë, Bedri. Nalja për zonin, aj, po, shërap të shpik, tonë ditën jetu ingu. Nalja zonin, e këshyrë nesër epizodin e ki pushim. Nalja zonin, a për mërvesh. A bune, ma mirë. Mirë, mirë, po, më kanë zonë sot dë vetë, edhe tani më kanë mujtë. Kanë mëjë 3-0, 4-0, soke. A thash më si besa. E... Bire bufin. Ta bi bufin si ta gji edhe... Bima bufin dikush. Kja është e fitërisë të bëhët. Më s'fallë pa lidhe. Bufin bima. Qëllë ma tira, se unë e thire vetë, a i vjen. A i merë vesh, ju s'merë një vesh. Bufi! Bufi, hajde të doda! Bufi! Mio, Bufi! Qe, që ta shvinë këto? Bufi! Qëre? A miri s'merë vesh, se Bufi merë vesh. Bufi! Hajde! Hajde, Bufi. Hajde, hajde, hajde. Tong shakretë, dingi vindi e. Që e Bufi? Buf? Am grithi. Kësë do për dritan. Që? Kush për të bufin edhe mi, o njës? Kush për dënë, se... Aji që ka dosh mi morë... ka ndru mendje. O me ani zemrën që shpirej. Shkru në privat në Instagram i ajo pi motat. Pi vjen morë, pi vjen morë. Am don, am don, tregëm. Unë të dua sa të lauten, unë të dua sa të uten. Erdo unë, për fartoni, a pa shumë bre, shumë bre. Pa shumë për burë. Po shumë një për bur? Kumë posën e dje e me ju që dikon, po s'tja ka kit dhomi. As me shku, me hongër, as me pi, as kërkun heq. Heq, sot dush në lja zonin, unë e mos të ndryshoj.
Ti tham që për banë se s'për jetë për që. Që e jetë të banë? Sa kësht i lip do që kënena? A petë në troshë rrugës. Jo, kësht nervës. Kësht nervës që shtë me këta fëmijë. Se që kë Amiri dënë shumë, më thë ke invajt gërgin. Ani, be ma Amiri në këtu të përshëndes, ti tham që edhe unë e du fërt. Që, po të përshëndet. Po, Amir, ta unë kësha femë në Amir. Po, thët falim dirit edhe tyje. Në pensë kam mu qu për punë, kur halal s'ta bajnë, ku. Malësore, kam shpor për jetës onëte. Po, hajtë shporu me një, dyje. Hajtë. Dyje. Hajtë, zemër, hajtë, qau, një. Kona pithu zemër, kona i tha? Ate se më bërtosin shpijas. Po, zëtë, gjithë e bënë e skrinë rekërë se valdovi më bërtosin shpijas. Eshti na telefonin më mush. Sa kohut. Uqe, njëri dhe... Hajde, hajde. Tani malësurja për në nëndlerësën vetën. Jo, për asësime gjithë ka unë nënë. Ka unë nënë. Ka unë nënë. Sma që në gjithë e kush lojfin. Dej djetë të më shotë të thë malësurja nej, malësurja kënej. Nej sërit kërkujnë folje. Nej sërit kërkujnë folje. Mas nëjësëri të ma qujnë në invajt, po e së mërë dingi vinga. Dingi vinge. Hajde, hajde, like, share. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Español? No, Albania. Oh, ¿es English? 50-50. 50-50, ok. ¿Do you want to have a match? Ok, come on. Ok, ¿a friendly match o with a challenge? Chica, pues, that. Let's go. Vamos a proteger las wings, chupapis. Tenemos ahorita una wing. Puta madre, me había olvidado que había hecho mi batallita con Fabiana, chupapis, ¿no? ¿A qué hora me saludas? Al Alex en la casa, chupapi. ¡Ah, miércoles! ¿Qué es esto? ¡Ah!